për fatë mirë mund të bëhen të dyja vaksinat, mund të administrohen brenda një kohe të shkurtër, si vaksina ndaj Covidit dhe vaksina ndaj gripit. Kështu që duke qenë se nuk ka një kundërindikacion për të administruar të dyja vaksinat, ne ua këshillojmë pacientëve të rrezikuar të bëjnë të dyja vaksinat dhe kështu do të jemi më të qetë që të kalojmë një sezon dimri të sigurt dhe të jemi më të mbrojtur. Mosha jonë e tretë jemi me organizëm të dobë tani dhe duhet të mbrojemi me këto vaksinat që ne të na mbrojnë kundera viruseve. Edhe janë shumë të mira se ne kemi praktikuar çdo vit, nuk e lëm. Sa vjen kjo vaksina, ne vinë të parët e bëjmë. Edhe u japë mesazhi të vinë të bëjmë vaksinë. Për stafin është rëndësishëm për të shmangur komplikacionet nga një infekcion i mundshëm ndaj virusit të gripit, duke qenë se jemi çdo ditë në vendin e punës të ekspozuar dhe më të riskuar se shumë kategori të tjera, por është rëndësishëm edhe për mos ta transmetuar atë tek pacientët. Well, the tools to protect ourselves are public health measures, wearing masks, keeping distance, avoiding mass gatherings, and we have effective vaccines available both against corona and against influenza.